Për buzëqeshjen e çdo fëmije, kështu me pak fjalë mund të përkufizohet shitorja më e re hapur në Gostivar. Ajo mban emrin Loco Croco, e cila ofron një gamë të madhe produktesh me çmime të përballueshme për të gjithë prindërit që dëshirojnë të gjejnë gjithçka në një vend. Në Loco Croco do gjeni lodra për fëmijë, biçikleta, vetura, pishina të madhësive të ndryshme, veshje dhe em për fëmijë. Ndërsa ato veçante janë modelet e korrocave rrugore dhe për në veturë, që në ditën e parë të hapjes së kësaj shitore e para e këtij lloji në Gostivar, ajo ka tërhequr vëmendjen e shumë konsumatorëve, sidomos të më të vegjelve. Në Loco Croco gjeni edhe karrige fëmijësh për ushqim, rreshqitëse dhe shumë e shumë gjësende tjera për fëmijët tuaj të digjynive. Ndërkohë Loco Croco që në ditën e parë vjen me zbritje 15% të çdo artikulli. Zbritje do të vlejnë edhe nesër dhe ditën e shtunë. Atë e gjeni në rrugën Beliçica afër barnatorës Rizvanche në Gostivar.